Me domate do të marrin ty kur dalësh jashtë. Kape Jozefin edhe nistu. Për një lojë të re, për një jetë të re. Qesh çik, qesh. Qesh, more. A do më ta plotësu dëshira? Qesh. Apo du tash me najtë nervoz? Qesh, po e di si që s'qesh do se të ka ikë fytyra fare. Të ka ikë, të ka rënë për tokë. Kush? Fytyra jote, tani. Fytyra? Yes, your face. Ku pe sheh për tokë fytyrën? Ja, ja, e shoh. Ku? Ngrije, ngrije lart. Pikahi. Ngrije lart. Pikahi. Ngrije lart. Ku pe sheh? T'u bënë makthet realitet. Gjithë lart e ki. Të erdhi makthi jot. Pse ndodhi naj sen a? A po me naj sen pahijshme? S'ka problem, e takova unë për ty. E takova unë për ty, mos e vrit mendjen. A qaq shumë merresh me punë të mija? Po, merrem me gjithëve unë, siç merresh ti me të mijat. Ti je përcjellëse. Po, po, siç merresh ti me të mijat dhe të Jozit dhe të Valbonës. Po, po. O, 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 tërëllak. Që ke frikë nga një vajzë. Ti ke frikë nga një vajzë. Halo je Big Brother a? Ajo të ngriti ty, se po të mos ishe për ato do ishe... Kështu, rrafsh me pishinën. A s'je shku Përputhen a? Ajo të ngriti ty. A ke harru që je këtu? Ti e bëre Përputhen tonë, more. A ke harru që je këtu a? E bëre, puqi puqi. A ke harru që je këtu? Sezonin 2. Valla je tu xhelozu që unë me ty s'po merrna. Po ti, ej, e di sa larg e shiheve të mia ti. Je tu xhelozu. Ti nuk bën pjesë fare. Ja, qa ke, Ola, Ola e ke. Shihet e mia.